Turqit e qishin balltaxhok, si për gëzim, si për jokim. Se hoxha i di senet. S'pa vetë një uni dallim hoxha me shehin, tha njëri tjetër. Jo, tha jo të kemi. Pse? Tha shehi i rjep gjinën se e ngjall, tha në fund me dek para të hoxhës s'ka qare. Edhe na, sonte ti e ki rani me na kallzu kur o rani mu çu. Nga të njerëz ma shumë kanë respekt. Se aty e një farë afërsie, një farë se unë për vete, krejt luftëtarët e UÇK-s, pa marrë parasysh ai ku as ku taku, për mu i ku vllazër. Ku kon ai? Nashta kurse ku kon, nashta unë shkot, unë për mu qatë periudhë e ku pos, unë ku jam plagru, si ku pos shumë, e ke po në emisionin, unë ma shumë ku fol për shumë se për veti, mos të pa po shumë, se shumë kishe po të knushti. Edhe është për mu kënaqësia më e madhe në jetë, edhe unë ma të mirë në jetë që e kum bo, që s'ka sens me pagu në është periudha, që e periudhë luftës, sa ku mujt e kum dit, nuk kum bo shumë, pak kum bo, po qata që e kum bo, kum bo me nerë, edhe jam krenor tash para tonëve, edhe jam krenor tash që ka mundësia, u fitu liria, e fitu shtetit, edhe i kënej komandantin e bashkëluftëtor, e një unë e kur t'iknej, unë duket vetja veç unë kur t'iknej luftëtor, qaq e me emocion e e përjetoj veç që se shah njerin, ka luftëna. Po është mëre, Hajde më Serifat. na atje në Drenicë, gati të në gjallarë, qka i kem pas, i kem pas, jam automat. Më daj lazim automat. Sa është për sonte ai? Tana, edhe Mulla Selimi dhe Altine ka pas. Edhe Mulla Edini, po. Mulla Edini me Alti gjithë. Mulla Avdyli me automat edhe i më shkët tabutat plot automata e pushkë, që më shtim dekun aty plot pushkë. E kem tash një Mulla Fadilin ai veç bumë s'ko. Krejt, hoxhallarët i kem të armatosur, dhe ju kënej a jeni më orë me ishi. Dikush, dikush. Po Serifat, Ta bojnë.